Ne do të shkojmë tani direkt në shkollën Qemal Stafa, në gjimnazin Qemal Stafa, aty ku është Çenkuela në një interviz, por edhe duke na përshkruar pak atmosferën e 7 marsit në këtë gjimnaz, ku ditën e sotme në fakt do të ketë edhe evente dhe organizime të ndryshme, pritet që të jetë ministri i arsimit, e cila do të shkojë dhe do të urojë të gjithë mësuesit për 7 marsin nga kjo shkollë. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Çenkuela, na trego pak për atmosferën aty. Mirëmëngjesi, jemi këtu këtë mëngjes 7 marsi në gjimnazin Qemal Stafa, atmosfera është festive, gjithashtu dhe koha i ka favorizuar për ta bërë akoma më me ngjyra festën e mësuesve. Unë jam këtu me drejtoreshën e gjimnazit po. Ne kishim pak më parë pamjet e fëmijëve dhe klasave të para, të cilët ishin shumë entuziastë, na treguan që do shkonin me buqeta, me lule, me dhurata. Më thuaj pak, në gjimnaz ka të rinj të cilët shkojnë me buqeta, me lule? Peso kur vajte në pamjet e shkollës? Kishte të rinj që kishin buqeta me lule, por mendoj që krahasuar me entuziazmin e fëmijëve, apo 8-9 vjeçaris, entuziazmi i luleve është pak më i ulët. Okay. Prandaj unë jam këtu me drejtoreshën, zonjën Nina Kuka, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes edhe gëzuar. Gëzuar edhe festën. Përshëndetje. Përshëndetje. Cili është urimi që do ju bëni sot të gjithë mësuesve? Sot është një ditë e veçantë për të gjithë ne mësuesit. Kur them mësues, fjala mësues prek gjithë ata të cilët sot në gjithë sistemin arsimor shqiptar festojnë këtë ditë të shënuar. Është një 7 mars që për mësuesin është shumë. Është një ditë e bukur ku çdo mësues bën bilancin e realizimit të objektivave dhe të misionit të tij shumë fisnik. Prandaj unë në emrin tim, jo vetëm si drejtuese e shkollës, por dhe si një mësuese, ju uroj gjithë mësuesve të gjimnazit Qemal Stafa gëzuar dhe sa më shumë suksese në këtë ditë. Por jo vetëm mësuesve të gjimnazit Qemal Stafa, por çdo mësues që sot feston ditën e 7 marsit në të gjithë Shqipërinë, unë ju uroj sa më shumë fitore, sa më shumë gëzime, sa më shumë suksese në misionin ton historik dhe fisnik që kemi në edukimin e brezave të rinj. Mënyra se si festohet 7 marsi ka ndryshuar në fakt edhe me vite. Si mendoni, duke qenë edhe një mësuese e vjetër në këtë profesion? 7 marsi gjithmonë kështu ka qenë, një festë e bukur dhe ne mësuesët përcjellim emocione të veçanta kur marrim urime nga më të shumtat, jo vetëm nga nxënësit që i kemi tani në aktual në mësim dhe në procesin mësimor, por kur marrim urime edhe nga shumë ish nxënësit tan që sot deputojnë në fusha të ndryshme të jetës dhe janë bërë të suksesshëm. Kështu që është një emocion i veçantë dhe sa herë vjen çdo 7 mars ne po të njëjtat emocione kemi ndjerë. Por sigurisht çdo vit ka sfidat e veta, ka synimet e veta. Dhe ne për balë këtyre sfidave, pa tjetër që i bëjmë realitet bashkë me bashkëpunimin e nxënësve. Kështu që unë një urim të veçantë kam dhe për gjithë nxënësit të cilët bashkë me ne janë partnerët tanë kryesorë, ata, prindrit e tyre dhe ne bashkë për të realizuar misionin tonë të rëndësishëm, edukim, dije, kultur, arritje cilësisë më të larta. Zonja Nina, për qëndruar të gjimnazi Qemal Stafa, cilat janë ato organizime që pritet të zhvillohen me rastin e 7 marsit ditën e sotme? Atëherë, ne kemi një agjendë për të përcaktuar të ditës e sotme. E kemi bërë traditë në gjimnazin tonë që për çdo 7 mars talentet e shkollës tonë në pikturë, nxënësit bëjnë ekspozitën dhe ne sot e inaugurojmë ekspozitën e talenteve të shkollës dhe piktorëve tanë në shkollë. Por kësaj dite në këtë çelje të ekspozitës do t'i bashkohet dhe ekspozita e pikturës së nxënësve të gjimnazit Ajdar Dushi në Gjakovë, të cilët do të vinë në këtë event së bashku me ne dhe ne do të çelim dy ekspozita. Pra krahas ekspozitës së nxënësve të gjimnazit Qemal Stafa bëhet dhe ekspozita e nxënësve të gjimnazit të Gjakovës Ajdar Dushi. Është një bashkëpunim shumë i bukur, mendoj unë, shkëmbim eksperiencash midis dy vendeve tona dhe me këtë rast ne kemi ftuar dhe ministren e arsimit, e cila na ka premtuar se do të vi sigurisht brenda agjendës së saj, ajo na ka premtuar dhe do të vi me kënaqësi na ka premtuar, por gjithsesi presim që ta realizojmë. Më pas grupi artistik i shkollës ka përgatitur një le të themi koncert përshëndetës për të gjithë mësuesit dhe më pas ne si kolektiv do të kemi një tjetër organizim së bashku për të festuar.
Duke qenë se është mendoj edhe takimi juaj zyrtar i parë me ministren e arsimit, përveç se ajo do të jetë nëse vjen gjithmonë prezente në eventet që ju do të organizoni, do të diskutoni tematika të tjera për sa i përket arsimit ose problematikave që mund të ketë gjimnazi juaj? Sot është një ditë urimi në fakt, sot është një ditë urimi, por pse jo, për çdo lloj pyetje që mund të kemi ne apo nxënësit apo kushdo tjetër, jemi të hapur edhe për të diskutuar diçka tjetër, por mendoj se sot është një ditë urimi. Mendon që ky 8 mars, ky 7 mars i ka gjetur mësuesit në kushtet e veta më të mira? Unë mendoj që ky 7 mars duhet i ketë gjetur, sepse nga viti në vit ne po i shikojmë ndryshimet në sistemin tonë arsimor, cilat po vinë duke u përmirësuar. Por në aktualisht në gjimnazin tim ne jemi në kushte shumë të mira dhe besoj se e meritojmë gjimnazin më i mirë i Tiranës, sepse edhe në këtë vit kemi qenë në krye të kartës së performancës dhe mendoj se gjithë mësuesit e gjimnazit tim e meritojnë për të qenë sot të suksesshëm dhe të t'juroj sa më shumë arritje të tjera. Çenguela, unë të falenderoj, falenderoj edhe drejtoreshën e shkollës edhe shpresoj që sot të kalojnë një ditë sa më të gëzuar edhe të ndihen sa më shumë të vlerësuar për punën e tyre. Ne jemi rikthyer në studio dhe ashtu sikurse unë prezantova pak më parë, kam një panel shumë interesant në studio. Unë jam shumë e nderuar që jam me ta në studio dhe që në një ditë të tillë ku e gjithë vëmendja është tek ta, ata u zgjodhën që të zgjoheshin këtë mëngjes me ne në 7:05 dhe urimet apo mesazhet e tyre ti transmetonin nga studio 7:05-s. Me mua në studio është bashkuar Esat Bunguri, ish profesor letërsie, i cili ka 2 vjet që ka dalë në pension. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që jemi me mua në 7:05. Ditën e sotme. Ju falenderoj për ftesën. Si ndiheni në një ditë të tillë? Pjesë të kësaj dite. Me shumë kënaqësi. Pjesë gëzimit të kësaj dite. Në përgjithë vitet e punës në arsim, ne kemi ndjerë këto emocione, e kemi përsjell. Sa vite keni qenë në arsim? 43 vite. 43 vite. Po, dhe tani këto 2 vitet e fundit e festoj 7 marsin, njësoj si gjithë vitet e tjera, me një ndryshim vogël se jam faktikisht pa nxënës, por shpirtërisht jam me gjithë nxënësit e kolegët dhe përfitoj nga rasti të uroj gjithëve një ditë të mbarë, një gëzim të pafund në gjithë shpirtrat e zemrat e tyre. Se është festa më e bukur, festa e dijes, festa e diturisë. Do të vazhdojmë të flasim për këtë. Teuta Bracaj, drejtoreshe e gjimnazit Petronini, përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që jeni me mua në studio, konsideruar si një nga gjimnazet më të mira të Tiranës dhe një nga gjimnazet më të kërkuara të Tiranës. Edhe të Shqipërisë. E di që përballeni gjithmonë me një fluks nxënësish që duan të jenë pjesë e gjimnazit tuaj. Si gjen ky 7 mars? Si na gjen? Optimist na gjen për arritjet që kemi, me detyra të reja, gjithmonë sfida të reja ndalin para nesh. Jam e lumtur që punoj dhe gjithmonë e them jam e fat që punoj me një staf mësuesish të kualifikuar dhe të përkushtuar në detyrën dhe në profesionin që ata kanë. Do të vazhdojmë të flasim. Esmer Ekola, mësuese, përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që u riktheve në 7:05. Është kënaqësi për mua. Dhe shpresoj që ardhja ime këtu të shpreh mesazhe që vërtet me thënë ata koleg qoftë në shkollat ku kemi dhënë mësim, por edhe në ambientet private ku ne zhvillojmë mësim, të bëhemi këto mesazhe do japin të bëhemi frymëzim për ta, që ata ta shohin arsimin si mision dhe jo thjesht si profesion. Sepse mbi gjitha arsimi është mision vetvete. Dhe mision cilin e trashgojmë nga të parët tanë, nga ata cilët kanë vetë sakrifikuar jetën e tyre, duke marë parasysh fillimet se si është ngritur shkolla e parë Shqipe, dhe duke qenë që unë jam një zysh në gjinin femërore dhe shkolla e parë, dhe thonë, ndër shkollat e para ka qenë dhe një shkollë që është ngritur për vajzat, kështu që unë i frymëzoj ata kolegët e mija dhe i sugjeroj që ta vazhdojnë atë traditë ta të hersh me ta atyre motrave tona, se motra tona e në ato, që kanë dhënë në kontribut që arsimi sot tjetë në nivellet, si që përmëndën dhe kolegët, në nivele shumë të kënaqshme. Shqyrë që ndryshoj dhe nuk është vetëm për femra, se ajo na duaj pasaj që të kishim e shkujt e parë si mua. Zoti Esat, në 23 vite në arsim, ju keni qënë në periudën e diktaturës, por edhe në vitet e demokracisë, ku Shqipëria ka përjetuar në fakt edhe një transicion shoqëror, përveç se një transicion politik. Është, ka ndryshuar figura e mësuesit? Keni ndjerë një ndryshim në figurën e mësuesit? Sigurisht. Unë mendoj se edhe në kushtet krejt të zakonshme,
Në përgjith këto vite do të vinë ndryshime. Sigurisht, kontekstet shoqërore, sociale ndryshojnë edhe ato sjellin pa dyshim edhe konceptet të reja, edhe vizionet të reja, edhe mënyrat të reja të perceptimit, të përcjelljes së informacionit një urive. Ndërsa në rastin tonë të shoqërisë shqiptare, kur ka përsëritur në një tranzicion ekstremisht, domethënë me probleme, sistemi arsimor, si pas me, duke mos pretenduar të jemi specialist i mirëfil të fushave shterus, dhe më thonë, sigurisht, unë kam probojnë time, ndjeje që ka gëgja ndryshime. Mua sot po më kujtohaj, kur mora ftesën tuaj, kërkoj e të gjej në vitet e mija, kur e kam bërë festimin e parë, që të marsit. Kur ka qenë? Ka qenë, kemi qenë, nuk e di, në klasë 6 ose klasë 7, si jam shumë i sigur. Naftoj mësurë që kujestarë. Edhe ne shkonim, po nuk ishim përgatitur fare, se dinim, asë nuk ne kishte instruktuar njëri se qëfar duhet të bënim më këtë rast. Dhe rrugës, më lodhëm sa manoshaqe, lule, këshu në për... Edhe, po marim sa lule. Jo një lule të ndryshme, edhe kaqë. Edhe shku me janë, dhamë, i tham gëzuar, 7 marsin mësus. Ai është jeton edhe sot në Përshëndes. U gëzua shumë u gëzua. Kjo është dhurata më e bukur që më keni bërë, tha, edhe këto ishte, ky ishte 7 marsi, këto ishin. Po 7 marsin e parë që ju keni kaluar si mësues, e mbani mend? Po, e mbaj mend. Unë kam filluar punë në Maqellar të Përshkopisë. Dhe shkolla e Maqellarës, zona e Maqellarës është një zonë mjaft arsimdashse. Dhe një kohë është si ishte edhe shkolla. Po sigurisht në ka shumë vite dhe ka ndryshuar gjërat në 75-ën, është viti i parë i fillimit të punës. Dhe ne kishim fat se patën ardhur për shembull nga Tirana, ne kishim disa mësuese të sapo ardhur, dhe ato e kishin njësoj si ne vitin e parë të 7 marsit dhe filluam të përfitojmë pak edhe nga imazhet që ato në sollën nga jeta e Tiranës, për ne ishte një gjë po shumë pozitive, sepse ato kishin lindur dhe rritur dhe edukuar në Tiranë, ndërsa ne jo, ishim në një zonë më lartë nga Tirana. Dhe u përpoqim që t'i organizonim nxënësit. Gjithmonë synimi im ishte tek një program që do të dedikohej mësuesit dhe figurës mësuesit, dhe kjo ishte, aty u gëzuan shumë mësuesit që ishin në moshën tim më sot, mësuesit vjetër. Edhe na përgëzuan, na thanë që urimi më i mirë që kemi marrë ishte kjo festa që bët ju, kjo programi që bët ju, për në uruar. Po, falë. Jo, po ju dëgjonim. Jo, në këtë kontekst, me që ishim këtu, duat kujtoj edhe një detaj kur ishim student. Kolë që dojë që ishte një sezon provimesh, nëse si jam shumë, po këshu ka qenë, edhe profesori nuk jeton të një homazhet e mi, dhe më thonë. Kishte si regull, ne ishim vitë parë, student vitit parë, që nëzërësit studentët e mirë, që i merin notat mira, u thoshe më prisni pak, kur të mërë e provimin, do u të akoj. Dhe ne po prisim këtë era, 3-4 vetë, ishim bërë nga i grupi jonë, tani do vini me mua. Po ku? Ai para, nuk ishe shumë fjallë. Ai para... Ju e ndishni e? Ne e ndishni, në që në shpi, shpit vetë. E shoqja e dinte, që kur kishe profesori provim, merte 3-4 student, 5 student, sa të ishin me 9-10, po themë, nuk e di. Me rezultatet më të larta dhe përgatiste. I merte në shpi për t'i vlerësuar, për t'u thonë që ju më keni respektuar mua, unë do ju respektoj juve. Dhe aty ne ishim pa përgatitur, nuk e kishim menduar të shkojmë për 7 marsë mësusit. Edhe ngellëm. Rrugës jo, ju dha njërës një vajzë, e vajzët e më shkata pak në natyre për të gjërë. Shkolla e parë, tha. Bleu një libër, bleu shpet një libër, kaluam në pra një librarie. Edhe nuk e vëmë rejse që zhëbëri, kur doli e tjeta, profesor, ne kemi artë të torim 7 marsin, e motivoj ka që bukur. Shumë bukur, më pëlqen. Zënja të uta. Do të lutëm edhe një moment, se shumë. Pa tjetër. Edhe në bisede si i për e shoqa, edhe me atë kuriozitetin, profesor po fëmijët, po do va të rëgojtë. Dhe naftoj, hajde një me mua, dollëm salon, hapi i der tjetër, një bibliotekë e tërë. Absolutisht, gjithë dhoma tjetër ishe bibliotekë. Sa bukur.
portreti i profesorit ishte i ri, ako kështë qenë student. Edhe, ja, profesor, po fëmijët, këto e fëmijët e mi. Ata nuk ishin fëmijë. Dhe prandaj vendos ndoshta që ta bëni. Dashuria e madhe për librin, për mësuesin, për figurën, në këtë kontekstin e 7 marsit, është gjë e bukur, por shoqëria shqiptare duhet të vlerësoj këto. Duhet të vlerësoj, absolutisht. Pyetja juaj e parë, a ka ndryshuar koncepti për nga këto gjëra? Ka ndryshuar shumë. Ka ndryshuar. Shumë gjëra ka ndryshuar, vetëm një gjë për mua nuk ka ndryshuar. Dashuria e shqiptarëve për arsimin, për diturinë, sakrifikojnë maksimalisht për të arsimuar fëmijët. Dhe mos të rritim i mësusit. Dëgjojmë shumë shpesh në fakt prindër të cilës thonë, sa të arsimoj dhe fëmijët edhe pas ta jam rahat. Ashtë dhe është gjë shumë bukur në fakt që e dëgjojmë një gjë të tillë. Zonja Teuta, ju përveç se mësuese jeni edhe drejtoresh e shkollës, edhe sigurisht përballeni në përditshmërinë tuaj me problematika nga më të ndryshmet. Përballet me shumë sfida mësuesi sot dhe nuk ka mision thjesht të japi atë lëndën e caktuar që ai ka, por edhe të jetë vëzhgues i mirë një klase e cila mbar problematikat edhe të shoqërisë. Është vërtet. Së pari njëherë duhet të filloj me atë që thatë ju. Unë sot jam drejtuese dhe unë mbush 5 vjet. 5 vjet si drejtuese e gjimnazit Petronini. Ndërsa mësuese kam qenë dhe më parë. Në qëse do të flasim për imazhin e mësuesit në vite, ose figura e mësuesit në vite, unë kam qenë mësuese dhe në vitet para 90-s, e kam mbaruar që në 88-ën, dhe më pas. Ditë të them që në kohët para 90-s, mësuesi ka qenë autoritar. Ka qenë autoritar, por ka qenë edhe thjesht dhënësi i njohurive. Ndërsa sot mësuesi ne shikojmë ndryshe. Mësuesi sot është shumë bashkëpunues me nxënësin. Mësuesi sot i ka për detyrë të bëjë vetë trajnime, vetë kualifikime, në lidhje jo vetëm thjesht për anën profesionale, për lëndën që e jep, por të gjejë sa më shumë metoda dhe mënyra për të përçuar ato dije që nxënësi të nxjerrë sa më mirë dhe sa më me ato njohuri ai të jetë kreativ, të jetë krijues, të zbatojë këto njohuri në jetë. Nuk është thjesht një të mësuar për mend. Kjo është ndryshimi i mësuesit dje me mësuesin sot. Cilat janë sfidat që ka mësuesi sot? Sfida e parë që më është dashur dhe mua si mësuese dikur, ka qenë të përqafoj majtin, internetin, sepse kemi shumë njohuri të cilat ne sot dhe nxënësit tanë që vinë janë pothuajse të njohur me këto njohuri dhe ata nuk duan tani t'ia përsëritësh ato që ai ka lexuar në internet apo i ka marrë. Ata kërkojnë më shumë, ata kërkojnë ku do t'i zbatojnë. Pse unë duhet ta mësoj fizikën? Unë jam e fizikës. Pse unë duhet mësoj fizikën, thoshte nxënësi dhe pata rastin 10 i jepja orë mësimi fizik, kisha kohë që s'kisha dhënë, por erdhi rasti që mësuesi i fizikës kishte një problem dhe unë ndjeva shumë mirë se kujtova edhe një herë veten kur isha mësuese. Dhe kisha një nxënës të dobët aty që thoshte pse ta mësoj fizikën, nuk më pëlqen fizika. Kur hym pastaj tamam në temën e mësimit fizikës, zbatimin e asaj teme që ne kishim, tha, u fizik do zgjedh vitin e tretë, si ishte viti i dytë. Sfida e mësuesit kjo është që ta bëjnë nxënësin ta doj lëndën, por që ta doj dhe ta përdori atë për jetën që e pret. Domethënë ta përgatisim këtë nxënës, këtë fëmijë sot për të ardhmen. Dini vlerësimin e në përditshmëri, vlerësimin e nxënësve, vlerësimin e prindërve. Ne dikur i kemi adhuruar. Këtë disha të thoshja tjetër që ne nxënësit sot nuk jemi ata autoritarë të dikurshëm, por ne jemi bashkëpunues dhe nxënësin ne shikojmë si koleg të së nesërmes. Shumë shpejt ikin vitet dhe vërtet ndodh që ata na vinë dhe bëjnë praktikën, bëjnë stazhin, vinë dhe bëjnë dhe mësues. Në shkollën time unë mund të numëroj nga 68 mësues që kam, 33 mësues janë mësues që kanë mbi 20 vjet në arsim, ndërsa pjesa tjetër janë të rinj dhe të reja. Që ndoshta edhe mund të kenë studiuar. Kanë qenë nxënës, po, kanë qenë nxënës. Prandaj ne i shikojmë gjithmonë. Kanë shkuar mësuesit me vite? Edhe për ka pasur iniciativa të fundit për të stimuluar ata nxënës të cilët janë me mesatarë të lartë për të bërë mësues, por ka ndryshuar. Un kam 17 vjet në Petronin. Dhe ditë them vërtet që kur vini më përpar praktikant apo stazhier, ishin shumë të dobët. Bile, mbaj mend një rast ku ka qenë një student nga Berati dhe rinte në bank të fundit që dëgjonte mësimin dhe më shikonte mua që unë shqetësohesha për nxënësit e dobët. Dhe doli nga mësim dhe, pësi shqetësore zysh, mos u shqetëso. Jo dhe unë këshu kam qënë, si këta, ja, do bëhem mësus fizike. Gjeta, pas ka dhungo gjatë, motiv. Pse, po jo dhe prindrit unë mësues i kam dhe ata donin që unë të bëhesha mësus. Por ndryshimi ka ndodhur dhe ne shikojmë, të gjithë mësuesët diskutojnë për praktikantët që vinë sot,
ka 3 vite, që janë shumë të përgjegjshëm, duan profesionin, duan të mësojnë, dhe nuk lidhen vetëm thjesht me një mësues mentor, por nga gjithë mësuesit e tjerë ata pyesin si bëhet kjo ajo, marrin klasën kujdestari e marrin përsipër, duan të jenë sa më afër me nxënësin të mësojnë që profesioni i mësuesit nuk është thjesht t'i japësh lëndën, por dalë se paska dhe lidhje të tjera që ti duhet hysh në botën e nxënësit, në problemet e tij, domethënë ka raste që ne, sepse jo të gjithë njerëzit janë në ditët e tyre më të mira. Nuk është drastik që sot je pa përgatitur dhe ti mund vlerësohesh me po diçka, pse të ndodhi kjo rënje nga mësimi. Do të ka raste shumë herë që ne mësuesët bëjmë dhe rolin e psikologut. Po, dhe që duhet komunikuar me kjo është gjëja që ndonjëherë themi duhet jetë edhe dhunti pjesa e pedagogjisë dhe duhet ta duash fillimisht edhe pastaj ta pasion. Duhet jetë pjesë organike përbërëse e figurës mësuesit, portretit, mësuesit, formatit. Esmera, përballeni me sfida nga më të ndryshmet dhe... Tani, duke qenë se unë vinë nga një familje, kam shperë dhe të arsim dashëse dhe mësuesja ime e parë ka qenë motra ime dhe sot e uroj 7 marsin këshu nga kjo studio. Ajo ka qenë frymëzim për ne dhe me thënë drejtën, nëse ka patur që më thënë një person që nga ka bërt, nga edukoj, jo vetë mua, po gjithë këndë, në familjen tonë, familje ka qenë aji person, sepse mësuset e saje kanë edukuar që mësimi, arsimimi nuk përfshin vetëm thjesht anën zhvillimin profesional, por arsimimi për të ka qenë tre komponent bashkë, shkollim, arsimin dhe edukim. Dhe kur flasë për edukim, edukim kombëtar, më thënë që fëmijët, nxënësit, studentët, gjimnazistët, studentët duhet të edukohen ose duhet rifuten programe që ata mos a shikojnë rolin e mësuesit, se dim shumë mirë që një mësuesi keq, do të thonë ka pasoja shumë të rënda më vonë, ta shohin si një trashëgimi, jo thjesht, do të thonë që ta shohin thjesht si një profesion. Dhe ajo na ka edukuar, sidomos unë e shoh te vetja ime, që na ka edukuar që këtë ta shohim si ruajtje të vlerave kombëtare. Arsimi është ajo që e dallon një popull nga një popull tjetër. Dhe unë them, nëse unë e dua dhe vë zemrën pikërisht te profesioni im dhe nuk është, unë e shikoj në përditshmërinë, se tha edhe Zysha që duhet t'jesh dhe psikolog. Me thënë, ne kemi bërë si lënë psikologji në universitet, por në fakt është vërtet edhe trashëgimi kulturore, me thënë, nga ata cilët e kemi marrë. Dhe motra ime ma ka transmituar të gjë. Dhe këtë gjë unë e kam pasuruar akoma më shumë në gjimnaz, edhe sot atë Zysh sot jeton në Kanada, Irma Abdullaj, që Zysh nga Lushi, ajo ka qenë një pasion, dhe gjithmonë na ka edukuar me atë frymën, nëse ju do dilni nesër duhet që t'i doni nxënësit, t'i bëni që ata ta duan lëndën që doni ju dhe mbi të gjitha ta shohin si një mision për të rritur ndërgjegjen që jo thjesht ne duhet marrëm një shkollë dhe kaq, por edhe ajo shkollë duhet të ketë kontribut në shoqërinë, më thënë ai profesion duhet të ketë kontribut në shoqërinë ku jeton. Sepse po të shohim vëmë re programet dhe shumica e rinis kërkon që të largohet, ndoshta në një farë mënyrë ka ndikuar dhe programi shkollor, sepse programi është në gjuhët e huaja dhe më vjen keq nga njëherë që në gjuhën tonë amtare, me thënë, vërtet mësojmë, po është për të ardhur keq. Shkruaj një shqipe të smershme dhe për këtë ndoshta profesorët sati duhet të ndihet keq. Të shkruarit e kanë shumë të rëmë. Më falë një parantezë vogël, do të përgjithsojnë në rasi. Mua, unë dihem shumë, jo vetëm unë, mendoj gjithë kolegët e mi të profesionit, të gjuhës e letërsis, edhe ka shumë rase që edhe gazetarët bëjnë gabime, i shumë të mëdha. E vërtet është. Unë pëndëgjoj lemet njëherë, nuk e di këtë cilja. Pikërish për ndaj është futurin në kurikulën e re, në kurikulën e shumë, ka 3 vjetë bëhet lënda gjush Shqipe. I duhet ishte të mos do shmërë. Bëhet tani, se ka qëtë vetëm letërsitë. Sa kushtohet, nuk bëhet si duhet. Edhe mësus ka nevoj, edhe mësus në tërsi, sigurisht gjush Shqipe së besoj, por të tjeret ka nevoj. Por shumë, ishte koha kur aneksoj Krimen, ishë Rusia, edhe një studia i epte lemet. Putin i qoj tanket në Krime. Imaginoj tani, vetëm një theks. Pa, qëfar diferencë e bojme, kemi thënë atë rëndësine e presjes në një fjalisa së shumë është. Esmera, jenë dirë në njëherë paraqykuar për shkak të shamis? Unë e kam shprehur dhe në parë që unë robin djeti paraqykuar ku fillon edhe paraqykon vetën edhe. Unë nuk e kam dirë asë njerë sepse
unë biles, kjo ka qenje shtys për mua që unë ta pasuroj profesionin tim. Unë kjo ka qenje, do me thonë, një shtys që ta pasuroj, sepse është vërtet është ajo që ne e duam arsimin, investojme me rapë, por besimi për katësia ime, rituali im ka bërë që unë jo thjesht ta dua atë edhe të përfitoj prej ti, por edhe të ta bëj me zemër atë gjë. Të nxënësit e mi, sidomos tek nxënësit shqiptar. Se ka edhe nxënës të huaj, po të nxënësit shqiptar, sepse ne nëse nuk e duam ne gjuhën tonë, nëse nuk e duam ne shkollën tonë, nëse ne nuk i duam nxënësit tanë, mos të presim se do të na duam të tjerët, mos presim se do të na presim në vatrat e tyre vendet evropiane. Pra nëse ne nuk jemi krenar, nëse ne nuk jemi dinjitos dhe se përfaqësojmë me dinjitet kulturën, arsimin shqiptar, normalisht që do kemi shumë pikpyetje në këndvështrimin e të tjerëve ndaj nesh. Dhe unë i frymëzoj nxënësit për ditë, thonë do ikja shtetit, i them jo, këtu është vendi jot. Sepse gjithmonë ka pëlqyer ajo proverba e zogut të kolibrit që ti bëj pjesën tënde, pastaj nuk e ke, më thjesht duhet të tregosh në anën e kujt tjetër. Nëse të gjithë do mendojnë të largohen, të ikin, ta dinë që ky vend nuk bëhet se ne unë biles dëndëzve të mi, ju them shefat e mi, në ne jemi thjesht për t'ju ndimuar, sepse ju një pasuri për ne, po atë pasuri do t'a gëzoj populli shqiptar dhe jo t'a gëzojnë vëndet e tjera dhe vëmre shpesh në gjithë këto evente që ndodhin jashtë, dashje pa dashje për shkak sukseseve që arrin këngëtar ose shkencëtar, fund fare thonë e shprehin jemi shqiptar, pra ka nevoj njeriu për një identitet. Dhe në qovë se ne nuk i edukojnë nxënësit me këtë identitet, që këta arsim të gjithë këto përpjekje që bëjmë, i bëjmë për vendin tonë, normalisht që kultura shqiptare, tradita, trashëgimia kulturore shqiptare do të bjerë dhe ne jemi një popull me trashëgimi, kështu që ne kemi me çfarë të krenohemi, pse mos krenohemi dhe me një pasuri që kemi nxënës të shkëlqyer, thjesht ka nevojë të ndihmojmë. Kemi edhe mësues të shkëlqyer dhe unë nuk e di po koha ka fluturuar, edhe ndoshta kështu ndodh gjithmonë kur jemi patjetër që do bëni një urim dhe unë do të bëj një urim në fund. Po, unë duha ta filloj njerë urimin nga motrat e mija, se dhe unë motrat e mija të dyja mësuese, që sot në fakt nuk e ushtrojnë profesionin e arsimit, sepse janë në pension. Duha të uroj gëzuar festën mësueseve të mija që më kanë edukuar dhe më kanë dhënë këtë pasion dhe këtë që unë e kam parë të këto, që unë e kam sot, dëshurim për arsimin dhe për mësimin. Dhe gjithashtu kolegët, ku doha në mbanë Shqipërisë, mësuesit, mësueset, që punojnë pa lodhur, me përkushtim, me pasion, të cilët të treten në çdo ditë si qiriu, por që në fund për të ndriçuar pikërisht vendin tonë. Dhe është e vërteta jo që njeriu duhet profesionin në fillim të dashuroj. Në qoftë se e dashuron një profesion, gjithmonë ndihesh mirë me veten dhe shikon dhe rezultatet ku do që shkel. Dhe sot mëngjes ju kam uruar zyshat e mia, pikërisht kolegët, mësueset e shkollës, ju kam uruar jemi krenare që kemi profesionin e mësuesit dhe këtë krenari ne shikojmë në çdo hap që hedhim, kudo ku ne takojmë brezat që kemi rritur. Unë në fakt kam urimin e veçantë, nuk do t'ja uroja thjesht kolegëve të mia, po pikë spari, e shpreha për motrën time, pikë spari e uroj mamas time, sepse ajo ka qenë novatoria, duke qenë që unë vinë nga rrethinat, ajo ka qenë novatoria në familjen tonë që ne të shkollohemi, po jo thjesht të shkollohemi, të arsimohemi dhe mbi gjitha të edukohemi, sepse është një komponent, është një tresh e shkëlqyer që bën njeriu që tjetë produktiv atu ku është, dhe tjetë frymëzues edhe për brezat cilët janë prerë. Pastaj një urim veçantë për motrën time që sot vazhdon akoma tjetë mësuese dhe është një mësuese pasionante dhe zyshën time që jeton sot në Kanada, nuk e dija më ndjek. Do të ndjeki pa tjetër, do të njoftosh dhe të shohë edhe nga YouTube. E kujtoj gjithmonë me mall. E kujtoj gjithmonë. Faleminderit. Po edhe unë po përfitoj nga rasti, edhe në këtë kontekstin e urimeve. Në fakt, unë nuk do doja, por tani erdhi momenti, dua të them që unë vinë dhe një familje mësuesish. Më vjen shumë mirë, që e keni edhe tërë familja ime, unë, bashkëshortja ime tani nuk jeton, por ka qenë një mësuese, e lindur për të qenë mësuese, e lindur dhe rritur mes Tiranës, a erdhi, militoj edhe dha kontributin e saj, edhe ne ishim që student shokë. Ajo, japë homazhe më thella për në shenë mirë njohet dhe respekti për kujtimin dhe kontributin. E kujtojnë nxënësit me sigurisë. Dhe tre vajzat e mija
janë mësuese. Janë mësuese? E madhja aktualisht është mësuese tek Fëmisë Mamja, ka qenë drejtore e shkollës, ku dinë shkollë. Të dy tjerat kanë punuar mësuese, por tani nuk janë në profesionin e mësueses, por janë me shpirt mësuese. Por jo vetëm kaq, nuk dua ta ndal këtë urimin. Sigurisht këtyre familjes së mësuesve. Gjithçka nis nga familja. Gjithë kolegët ku janë? Duke filluar nga edukatorët. Më prej atje ke shpirtrat e vegjel të atyre fëmijëve që cicërojnë në qerë dhe në kopshte fillon edukimi. E gjithë sistemin e shtimor, edhe deri ke studentët, gjithë kolegët, atyre që janë aktualisht në sistemin e shtimor, edhe atyre që nuk janë si unë sot, edhe atyre që edhe ato të tjerëve që nuk janë mësues, por e ndjejnë shumë pranë, sepse arsimi është çështje, është temë e madhe, është në çdo familje prezente. O një fëmijë, o një nip, o një vëlla, o një motër, kudo ka një që është i lidhur me arsimin. Të gjithëve uroj gëzuar sot marsin. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Përfitoj nga rasti për të uruar sepse ata të cilët janë në marrëdhënie pune e marrin sot vlerësimin edhe kënaqësinë nga nxënësit. Të gjithë ata mësues të cilët janë në pension edhe që ndoshta janë shkëputur fizikisht nga kontakti me nxënësit, por vazhdojnë të jenë ende shpirtërisht. Me këtë rast përshëndes edhe Sysh Loretën, e cila është gjyshja e vajzës time ajo shumë e vogël për ta uruar. Me këtë rast e uroj unë, meqense tham urime duhet nisin fillimisht brenda familjes. Gjithashtu doja shumë që ta mbyllja këtë bisedë duke uruar që të kemi ende fëmijë të vegjël, të cilët kur i pyesim se çfarë do të bëheni kur të rriteni, do thonë që duam të bëhemi mësues, sepse kemi disa vite që nuk e dëgjojmë gjë të tillë. Dhe për këtë shpresoj që mësuesit të kenë një vlerësim edhe më të madh edhe monetar, sepse jetojmë në një shoqëri që ka sfida të mëdha, e ndonjëherë ata vlerësohen pak për kontributin që japin në shoqëri. Ju falenderoj dhe ju uroj një ditë edhe një punë sa më të mbarë dhe mision të cilën duhet ta transmetoni çdo ditë të punës tuaj. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistrohuni tani në YouTube.